Një pjesë e thesarit të Mitrovicës është e paritshme për institucionet e Kosovës. Dokumentet e shumta kanë mbet jashtë menaxhimit nga arkivi ndërkomunal. Drejtoresha e këtij institucioni, Kimete Zeqiri, thotë të përballen me vështirësi për këtë arsye. Arkivi ndërkomunal i Mitrovicës, do më thonë, përfshin në teritorin e komunës të Skenderojit, Vushtres dhe Leposaviqit. Mirë po, për fat keq, pas luftës ne nuk e kontrollojmë pjesën veriore të Mitrovicës. Qyteti Mitrovicës ka shumë telashe, sidomos arkivi i juën, ku një pjesë e dokumentacionit gjendet tek ne, në pjesën jugore, ndërsa pjesa tjetër gjendet në pjesën veriore. Prandaj qytetarët janë të obliguar dalin pjesën veriore, t'i marrin dokumentacionet, pastaj t'i sjellin pjesën jugore që shpesh herë ndodh që nuk ju pranohen. Kjo çështje është përcjellë te institucionet më të larta vendore e ndërkombëtare, por zgjidhje nuk u bë. Madje ka 6 vjet që nuk po zbatohet një marrëveshje e arritur në Bruksel për integrimin e 9 punonjësve të arkivit në veri. Kur kemi takime me institucionet më të larta të shtetit, më thoni i kemi diskutu këto probleme që ka arkivin ndërkomunal i Mitrovicës. Për momentin, arkivin ndërkomunal i Mitrovicës ka 6 punëtor, nërsa si njësi e arkivit Mitrovicës kemi edhe 9 punëtor në pjesën veriore të nacionalitetit sërb, që nga viti 2015, kur u bë marrëveshja me Brukselin dhe gjithë punëtorët e mbrojtjes civile u dashtë që të integrohen në institucionet e Kosovës. Janë të kontraktuar në bazë të marrëveshjes së Brukselit, thoni, po janë punonjës të arkivit po, ndërkomunal të Mitrovicës dhe ju i menaxhoni ata. Sa kanë po. Arritë pra që të integrohen? Si raportojnë ata punën që i bëjnë? Ata për momentin nuk kanë zyre, edhe mbledhen me një vend, mirë po nuk punojnë. Nuk punojnë. Është po presin t'ju krijohen hapësirat, është shumë e nevojshme që ata punëtor të punojnë edhe të bashkëpunojmë në dobi të qytetarëve të Mitrovicës. Ndonë se hapësira nuk është mjaftueshme për të gjithë dokumentacionin, arkivi do të ishte më i kompletuar me bashkëpunim të palëve. Ka që kërkojnë dokumentacion, ka edhe hulumtues që janë të interesuar, kemi edhe student që vinë për me hulumtua se me kryni tem diplomës ose në varsisht për nevoja tyne. E më tregon, sa është të vështirë të tregohet një shtetarë nga Mitrovica që vjen të marrë diçka që i duhet, dhe ju duhet të tregoni se nuk gjendet në këtë arkiv, por është në pjesën veriore, a i rritohen, cilat janë ato përvojat e juaja? Po, ka edhe që i rritohen, ka disa që janë pak ma kuptu shumë, ma kështu, po ka dhe që erituen, pëse si merni, pëse si bini, ato nuk jenë në gjendje, na nuk jemi në gjendje që të dalën pjesën veriore të pim dokumentacion, edhe pëse disirja ju në kështë të qenë, më arë gjithë dokumentacioni i cili përket, pëse do mas viteve, para viteve në dhejta e ma të tjetë në arkivin të në. Kështu në pas disirë, si do mas disa që kemë kërkesa të shkollave të mesme të fakultetit, shkollës lartë për shemëll, që kanë egzistuar dhe janë pjesën veriore, që janë mesin në tonë edhe i dokumentacion këtë në të punë tonë. Depoja e arkivit Mitrovicës është rrëth 450 metra katror, kemi edhe katin e dytë, rrëth 400 metra, gjithësaj dikon 950 metra. Depoja, si që po shihet, nuk i plotëson kushtet për rrujtjen dhe mbrojtjen e lëndës arkivore. Jemi shumë largë standardeve, sepse këto dokumentacione, këto fonte do të me qenë të mbyllura, do të me pas kushtet mikroklimatike, biologike, do të jenë të mbrojtura nga faktor dhe dëmtues të ndryshëm, si lakështia, drita e tepërt, rrezet e diellit, pluhuri nga dëmtues të ndryshëm, mikroorganizma si brecë, insekte, dëmtues fizik, e kështu me radhë. Në këtë arkiv ka dokumente mira vjeçare e të figurave të mëdha historike, si Isa Boletini e Hasan Prishtina. Arkivi i Mitrovicës ka fillu punën në vitin 1958, në fillim në kuadrë të muzeut, deri në vitin 1967,
Në vitin 1968 formu arkivi komunal, që vazhdoj punën për 3 vite. Në vitin 1970 u themelu arkivi historik i Mitrovicës, që ka pas dhe ka karakter regional. Në depun e arkivit ndërkomunal të Mitrovicës, kemi, do më thonë, rrëth 700 meter gjatësi lëndë arkivore, kemi 129 funde dhe koleksione të natyrave të ndryshme, si historike, shoqërore, ekonomike, juridike, kemi funde personale, arsimore, kulturore, kemi funde në personal të Isa Buletinit, Hasan Prishtinës, Bedrigjinës, të Tomaran, do më thonë, nga arkivi qëndëror i Shqipërisë. Kemi funde në librave dhe dokumenteve në gjuhën osmane, cilë përpoj dikon rras 60 libra edhe 26 dokumente. Datë libri ma vjetër është dikon në vitin 1715. Dokumentacionet aty shpesh janë kërkuar për studime e hulumtime të ndryshme. Arkivi ndërkomunal i Mitrovicës është i hapur për të gjitha institucionet, për të gjithë qytetarët e pa marë parasysh kombin, gjuhën, vendin. Kemi shumë hulumtues, vendor dhe të huaj. Për qytetin e Mitrovicës kemi shumë hulumtues, sepse Mitrovica si gjithjet ka dhe specifika të veta. Prandaj kemi... Ka të interesuar dhe vinë? Po, shumë. Kemi danez, kemi polak, interesohen për qytetin e ndarë, për monumentet që kanë qenë më para, e kështu me radhë. Ndërsa procesi i digitalizimit nuk duhet të jetë afër për shkak të mungesës së aparaturës. Në arkivin ton kemi përgatitur disa funde me prioritet për digitalizim, mirë po për momentin nuk kemi aparaturë, po presim që të na vijë aparatura dhe të fillojmë me digitalizim sa nuk është vonë. Mendoni se do ta lehtësoj punën tash, sa është koha që do të pritet për me marrë dokumentin? Zakonisht bëjnë kërkesën sot, sepse ne e dim, kemi inventuar të sumar, nëse pala është e sakt, atëherë shumë shpejt edhe gjejmë dokumentacionin. Mm-hmm. Sigurisht se e letëson, do të letëson të punën shumë. Digitalizimi e letëson punën, do me thonë, imbrojnë dhe librat edhe dokumentacionin arkivor. Arkivi ndërkomunal i Mitrovicës është një nga 7 njësit në kuadër të Agjencisë së Arkivave të Kosovës, që për arsye politike nuk menaxhohet tërsisht.